يا المدينة شي بقى المدينة شي بقى المدينة شي بقى المدينة شي بقى المدينة ايوه شي المدينة شكور تاور تبيع يو شكور تاور شكيو يو المدينة شكيو شكور تاور شتماضيا المدينة شو مدب اعزام شت بارضا نوي اشكو مع من دودة انت تعبت بوم اللواني بس تاك بس يا بريد لواني دودة تدو Dodo lina çokolin. Ina përstat palqefe, ina aty në divan. E mylla si mësit. Nak, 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 nak. Shife krin, shife, shife krin. A si shef krin, shife, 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 mbisht syrë. Aha, po vaja, kështë si zizi. Ko është? Mbisht syrë, shife. Kështë më bukurosh. Pa, pa i taj, aja tjetra kush është? Aja tjetra kush është? Ja, aja është greku, që është greku kështë? Egzona. Egzona, ja, ja, e greku, greku, shife greku si rrë. Tu shef ka jesh krija si është. Nga të nga të nga të nga të nga të nga të Shkurta të në kohën. Shkurta, asë se në alit goja shkurta. Po se i komar të nga fërsh për shada. Nga të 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 Si si shef, si shef krija. Ta një kom e sul mu krija. Ma me provoku ty. Me provoku mu. Kri? Grije kokën kri? E u ndi kokën, aha. A, do bëni ka shofeme, shif, shif, shif. Ja, u ngrej tina. Vërtet u ngrej tina. Lujt i bishti. Po shef, diçka të dëshim tina, tash. Nak, nak, nak. Nina, po shef, diçka të dëshim tina. A, po më ndodhët me kuftu diçka, po ja fund palije. Në në mavja. Në në mavja. Në në mavja, Ina. Hajde, fërë një mërë nda mërë. Baroj dhe mua beti. Baroj mua beti. Qa po bojnë shota? Qa kem t'i vu emra. Loj duke, pa nësë me prej ka to. Po si qem të prej. Ava, shka dal t'i qiko. Qa dhe 5 minuta bëhët. Qeja, du t'me lonë pak ma shumë se kemi qitë kështo. Që këna që ikli me energji. Ah, si gësi është fry. 25, atë 10 minuta. Isha allan s'u ka bosh. Ja, ja, t'ikës është. Jo, kërë vizitare që mi. Hajnë, da të në mi. Në ka me fjetë që tërë. Ja, për një me, nëse u këtuj kanaj për shëndes krejt, familjarët, shëqnin, ma falë nëse një me pak palidhje, jo më zhjitë të mësirë pak keqës, më shtëm. Ta shtë ma, kemi një me fa një luan tjetër, pak. Po, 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 po. Të dhe përrej më da kryje, të ndonë zbërshë. Edhe për vlazrit që jam